Partia Demokratike ka akuzuar kryetarin e kuvendit Ilir Meta se ka fshehur një aksident të kryer nga ekskorta e tij, ku ka humbur jetën një 19 vjeçar. Në deklaratë për mediat, opozita e ka kërkuar kreut të kuvendit të kërkojë falje për këtë veprim. Një ngjarje e rëndë ka ndodhur 2 net më parë, rreth orës 22 në fshatin Bilal të bashkisë Manës, ku eskorta e kryetarit të kuvendit Ilir Meta ka përprasur për vdekje Marcel Lohaj, 19 vjeç, të cilit ju dha dje pasdite lamtumira e fundit. Partia Demokratike i kërkon Ilir Metës të kërkojë ndjes publikisht për këtë sjellje të turpshme dhe revoltuese, me të cilën ai ka fyer secilin nga ne, duke u përpjekur të fshehë e të varrosë vdekjen e një 19 vjeçari. Por Ministria e Brendshme sqaron se eskorta e kryetarit të kuvendit nuk është përfshirë në asnjë aksident. Sipas ministrisë, aksidenti me pasojë vdekje ndaj 19 vjeçarit është shkaktuar nga shtetasi me inicialet KB, oficer pra ngardës së Republikës, që nuk ka qenë me shërbim në momentin e aksidentit. Më njëherë pas ngjarjes, ai është arrestuar dhe shpezulluar nga detyra deri në sqarimin e rrethanave. Por me gjithë këto sqarime, opozita ka reaguar sërish përmes dhënës Vorpsi, duke thënë se Ministria e Brendshme kërkon të fshehet të vërtetën e aksidentit që i mori jetën 19 vjeçarit.